Korrupsioni është një plagë tinzare që ka një gamë të gjerë efektesh gërryese mbi shoqëritë. Roli i shkollës në formimin e të rinjve është i pazëvendësueshëm, pasi aftëson ata të marrin vendime të duhura për veten dhe si qytetar të mirë në shërbim të luftës kundër korrupsionit dhe parandalimit të tij. Për këtë, organizata Vizioni Gjelbër realizoi me mësuesit e gjimnazeve disa workshop-e, ku trajtuan gjërësisht konventa e kombeve të bashkuara kundur korupcionit, standartet, masat dhe regulat që duhet të zbatohen për të forcuar ligjet në luftën kundur korupcionit. Qëllimi i edukimit të të rinjve kundur korupcionit në veçanti është formimi një personalitetit të vedishëm për kërcenimet që paracet këj fenomen për mishenje në tyre dhe atë publike. Kundështimi korupcionit mund të sjedhë një ndryshim pozitiv për shëqërin dhe për veten si individ.